Ngrohja e shkollave këtë dimër në njësinë administrative të postribës ka qenë më e mirë. Ky është vlerësimi i drejtoreshës së shkollës së mesme të bashkuar Adem Haxhia Edlir Alia, e cila në juridiksionin e saj ka edhe dy shkolla të tjera. Ajo thotë se furnizimi me dru nga bashkia u bë në kohë dhe mjaftojnë deri në muajin mars. Furnizimi me dru ka qenë i mirë dhe unë besoj që mund ta kalojmë këtë dimër pa probleme, por nëse të kemi ndonjë nevojë krejtë vogël, ndoshta një makinë apo dy shtesa, besoj që do të na plotësoj bashkia. Ngroja në shkollën e mesme të bashkuar dhe magjia është me dru, në shkollën vartëse domën dhe është trajt me dru, ndërsa në shkollën vartëse prekal është në gaz. Me vështirësi ka patur në sigurimin e sobave, por këtu përveç bashkisë, kontriboi dhe komuniteti i prindërve. Sigurimi i sobave për dru zjarri ka qenë pak i vështirë, pasi kontributi kryesor është dhënë nga prindërit, ku me të ardhurat e dhëruara për shkollën, prindrit kanë lë blerë vullnetarisht për shkollën 12 soba me dru, ndërsa 7 janë sjellë nga bashkia nga viti 2016-2017, ndërsa 5 kanë ardhur këtë vit në dhjetor pas këmbulljes së sonit shkollë, sepse kishin nevojë emergjente për ta. Sigurimi i ngrohjes bërë që pavarësisht rreshjeve të dëbores në shkollën e mesme të bashkuar Adem Haxhia të mos ndërpritej procesi mësimor. Shkolla jonë nuk ka pasur ndërprerje të procesit mësimor, për arsye se ne kemi gjimnaz, kemi rreth 240 nxënës në gjimnaz, dhe pjesëmarrja ka qenë e mirë, jo 100% të nxënësve, por pjesërisht një pjesëmarrje e mirë mesatare ka qenë dhe nuk e kemi ndërprerë procesin mësimor. Ngroja e shkollave gjatë dimrit është problem që prej vitesh mban të ndezur debatin për alternativën e ngrohjes së tyre me dru, me gaz të lëngshëm apo me kaldaja. Nëse në fshatra për shumë arsye vazhdon të dominojë ngrohja e shkollave me dru, në qytet mbizotron ngrohja me gaz të lëngshëm.